Jemi rikthyer në studio, kemi dëgjuar para pak minutash Imagine Dragons me Birds dhe jo pa qëllim, sepse do të flasim për një temë personalisht e kam shumë për zemër, e kemi trajtuar disa herë në transmetimet tona të drejtë për drejta birdwatching, që është bërë, le të themi, një trend vitet e fundit për fat të mirë, duke tërhequr shumë turist edhe të huaj për të shkuar në disa prej zonave vërtet të veçanta në vendin tonë për të parë disa lloje shpendësh që janë të rrezikuar, por që për fat të mirë ata që e duan mjedisin edhe natyrën janë vënë mbrojtje të tyre. Zona Vjos Nart është pjesë e korridorit të shtektimit Adriatikut dhe habitat për mbi 200 lloje shpendësh. Gjithashtu Vjos Nart shërben si zonë strehimi apo pushimi, zonë ushqimi për shumë shpendë shtektues të cilët mund të vinë nga vende të ndryshme të botës, dhe që prej vitit 2004 ka mbartur kjo zonë ka mbartur statusin si peisazhi mbrojtur, por që prej nëntorit të vitit të kaluar duket se ka ndryshuar sipërfaqja e kësaj zone e peisazhit të mbrojtur për shkak se aty është duke projektuar ndërtimi i aeroportit të Vlorës. Dhe pikërisht për këtë, javën që po lëm pas ka pasur një reagim nga një grup aktivistësh mjedisor të cilët kanë përsëritur kërkesat për ndalimin e projektit në mënyrë që të shpëtohet një ndër habitatet më të rëndësishme natyrore në Shqipëri. Por se sa cënohet vërtet kjo zonë mbrojtur, do të kemi mundësi të mësojmë më shumë në këtë lidhje të drejtë për drejtë me Weekend Lovers, me Joni Vorpsi nga Qendra për Ruajtjen dhe Mbrojtjen e Mjedisit Natyror në Shqipëri. Ashtu si do të kemi mundësi të flasim edhe për gjëra të bukura absolutisht që kanë të bëjnë me birdwatching pa diskutim. Ndërkohë, dua të përshëndes Jonin, e kam në lidhje të drejtë për drejtë në këtë moment. Joni, përshëndetje. Përshëndetje Ada. Faleminderit që gjete kohën të jesh me ne në këto minuta të drejtë për drejta transmetimi. E nisim me atë që përmenda në hyrje, sa i përket rrezikimit të kësaj zone të mbrojtur. Çfarë po ndodh konkretisht dhe sa sipërfaqe e këtij peizazhi është e rrezikuar? Në zonën e mbrojtur Vjos Nart, aktualisht po ndërtohet para ka nisur punimet për ndërtimin e aeroportit të Vlorës. Siç u përmend, është brenda një zone të mbrojtur dhe kjo pjesë, ky ndërtim, kjo infrastrukturë e rëndë nuk cënon vetëm atë sipërfaqe që është prej 300 e disa hektarësh, por cënon të gjithë integritetin ekologjik të zonës. Pra, një ndërtim i tillë, një rritje e zhurmave, e fluturimeve, e një ndërhyrje le të themi në shkallë të lartë e njeriu në atë zonë, do ndryshoj le të themi në mënyrë të përhershme peizazhin dhe nuk do ketë më ato vlera ekologjike që ajo ka. Okej, çfarë hapash mund të ndiqen për ta mbrojtur dhe si do të ndikoj kjo në habitat, veçanërisht në llojet e specieve që jetojnë, ushqehen aty? Normalisht për ta mbrojtur si fillim duhet të ndalohen, do të pezullohen ato ndërtime. Pra, aty planifikohet të mbarohet aeroporti, më pas të ndërtohen resorte dhe siç thash do hiqet kjo sipërfaqe prej 310 hektarësh, por më pas do vazhdohet edhe me pjesën e Bregdetit të zonës që është një perlë në vete dhe shumë e rëndësishme për sa i përket natyrës dhe biodiversitetit. Dhe hapat që ne kemi ndjekur, siç e përmend, ka pasur një reagim javën e shkuar, por ky reagim erdhi pas thirrjeve të panumërta të shoqërisë civile. PPN-ja bashkë me organizatat e tjera të shoqërisë civile ka çuar letra bashkë me komunitetin shkencor, i ka bërë thirrje qeverisë, vendimarrjes që të ndryshojë planet, të ndryshojë vendodhjen e aeroportit. Ndërkohë që nga ana tjetër dhe konventa e Bernës, që është një konvent që promovon dhe ruan natyrën evropiane, ka marrë një vendim në dhjetor për të ndaluar punimet. Pra, i ka kërkuar qeverisë të pezulloj me njëherë punimet e aeroportit dhe të ndërmarri një, le temi, proces monitorimi të jetës së tij. Nga ana tjetër, ne në vazhdimësi kemi marrë, le temi, ndër vite kemi marrë masa apo kemi ndërhyrë në mënyrë që të përmirësohet habitati dhe gjithë kjo, le temi, përpjekje që është bërë nga ne, nga ose edhe vetë nga institucionet shtetërore, ose nga organizatat e tjera mjedisore dhe jo vetëm, sepse zona nuk ka vetëm vlera, le temi, të biodiversitetit, po ka vlera kulturore, ka vlera të tradicionale, pra punimi i tokës aty që bëhet në mënyrë tradicionale, dhe
ndryshimi komplet i asaj zone do sjellë një humbje jo vetëm biodiversitet, por edhe në fushat e tjera. Dhe gjithë këto përpjekje që janë bërë ndër vite i bie që të shkelmohen me ndryshimin e kësaj sipërfaqe dhe me ndërtimin e një aeroporti në brendësi të asaj zone. Edhe është vërtet për të ardhur keq, urojmë që të dëgjoheni edhe pa diskutim të bëhet diçka për të mbrojtur këtë zonë kaq të veçantë edhe pa diskutim një korridor, le të themi, ushqimi për më tepër për disa prej specieve më të veçanta dhe llojeve të shpendëve që jetojnë në vendin tonë. Joni, do doja që të ndaleshim pak edhe tek turizmi, tek vëzhgimi zogjve shpendëve në këtë zonë. Cila është koha e përshtatshme për të parë çfarë në këtë zonë? E mira e kësaj zone është pikërisht kjo. I gjithë viti mund të jetë një atraksion turistik për sa i përket natyrës dhe kundrimit të shpendëve. Pse e them këtë? Sepse zona, siç u përmendër, zonë e rëndësishme për shtektimin. Dhe duke thënë këtë, pra periudha e shtektimit, periudha pranverës dhe vjeshtës, kanë veçoritë e tyre, kanë lloje shpendësh që ne mund t'i hasim vetëm gjatë asaj periudhe, pra mund të jenë lloje që mund t'i shohësh vetëm në një ditë apo në një javë të caktuar. Nga ana tjetër, shërben shumë për foljezim, pra shpendët që kthehen nga Afrika gjatë pranverës dhe kalojnë gjithë periudhën e verës tu, riprodhohen, mund të themi dallëndyshën e detit që e ka një habitat shumë të rëndësishëm atë zonë, flamingot që janë gjatë gjithë vitit aty, që janë lloj shumë karizmatik dhe edhe njerëzit që nuk janë, le të themi, të apasionuar pas kundrimit të shpendëve, e kanë shumë të thjeshtë të atashohen sepse shumë e lehtë që ti shohësh flamingot, pelikan, të cilët janë shpend të mdhej në përmasa dhe të letë për t'u parë. Nga ana tjetër, dimri gjithashtu është një, le të themi, epiqëndër, është në vjosnartë është epiqëndër gjatë kohës dimrit për shpendet e ujtë. Sepse, le të themi, vetëm gjatë censusit të këti viti, aty u numruan bi 14.000 individ të 39 lojeve të shpendve, që do me thënë ka një përqëndrim të lartë dhe ka shumë lojshmëri. Ka shumë lojshmëri dhe është kushdo, le të themi, të huajt kanë filluar ta frekuentojnë, e njohin, është një zonë që i përket rrjeteve ekologjike ndërkombëtare, është e mirë njohur ndërkombëtarisht dhe është atraksion pra për tuaj. Ndërkohë që çka ne shohim është edhe që vendasit tashmë kanë filluar ta vizitojnë më shumë për sa i përket pjesës së kundrimit të shpendëve. Normalisht aty ka shumë gjërat e tjera për të bërë, për sa i përket natyres, mund bësh hiking, është pjesa e plajit që bëhet mënyrë të qëndrushme në pjesën e breakdate-it, apo dhe, le të themi, një gjë që është shumë e veçantë, është janë breshkat e detit. Njerëzit shkojnë Greqi për t'i parë, i kanë shumë qef, po nuk e din që breakdate-i i zonës mbrojtur Vjellsnar, mbartë foletë të breshkës detit dhe janë, le të themi, një nga pjesët më të veçanta. Pra nuk është vetëm pjesa e shpendëve, por është një, le të themi, zonë e jetës së egër. Është ka një shumë lëshmëri, diversitet lartë. Dhe jam e sigurt që shumë edhe prej atyre që janë duke na ndjekur në këto momente, kanë pak informacion për këtë gjë. Ndaj edhe cënohet deri në këtë pikë, le të themi, natyra. Jonia, ka një rikuperim të specieve që janë më të rrezikuara në vendin ton? Flas këtu për shembull për pelikanin kaçurel apo për kalin e qyçes që më vjen ndërmend në këto momente. Vjen shumë mirë se ju i keni njohur edhe i keni marrë informacion shumë për ato dhe vjen shumë mirë që bëhen emisione. Në fakt kjo fal jush sepse keni ngritur zërin her pas here sa i përket ruajtjes së habitatit të këtyre shpendëve të veçantë. Faleminderit. Llojet të cilat le të themi janë stabil, jo të rikuperuara, kali qyqes, pelikani kaçurel janë kanë një popullat stabil, ka pasur luhatje, pra e temi pelikani ka pasur një rënje nga 2020, por 2020 ishte një vit i veçantë për sa i përket foljezimit pelikanit, sepse arriti 85 çifte, një numër që nuk është parë në 30 vjet. Pra, pati, ndërsa tani është tek 50-55, pra vazhdon në atë trendin e tij. Ndërkohë, njëta gjë është edhe me kalin e qyqes.
ka pasur një rënje të lehtë, po ndërkohë është stabil, le të themi janë 6 çifte forezuese në Shqipërinë, pra është i rrezikuar mënyrë kritike për shtuke, duhen marr masa dhe duhen shtuar përpjeket për ta ruajtur, por le të themi që vitet e fundit kjo popullat prej 5 ose 6 çiftes, çiftesh ka qenë pikë ruajtur këto numra dhe ne shpresojmë që me masat që ne marrim të rrisim këtë numër popullate. Besoj nga vëshkimet tuaja në teren, hasni shpesh edhe turistë huaj, apo jo? Po. Që vim për të kundruar këto zogj. Si është qasja e tyre kur përballen me këtë pasuri, le të themi, në vendin tonë, në krahasim me vendet e tjera, le të themi të Evropës, me që i kemi më afër? Na fillojnë dhe na tregojnë edhe ne që qa kemi është të pazëvëndësushme. Pra fillojnë bëjnë krahasime me vendet e tjera që kanë parë dhe le të themi kur janë edhe të mirë informuar për le të themi veprat infrastrukturore që të mund bëhen në zonë mbrojtur dhe që planifikohen dhe është të bën përshtypje keqardhja që ata kanë kur ti shpjegojnë këto ose të thonë që e din këtë rast dhe janë të atashuar jo më larg se këtë verë. Unë takova dikë që kishte ndetur 3 muaj në zonën e Vjosnartës, më pas ishte në presë dhe ai ishte shumë le të themi skandalizuar që ajo qetësi që ishte aty, ai po tani po shkonte drejt lindjes mesme, domethënë ne kemi ruajtur kontaktin me këtë person. Dhe ai ishte shumë i keqardhur që gjithë ajo qetësi që kishte përjetuar me muaj të tërë, duke u thuar me atë mjetin e tij, qetësia që kishte përjetuar aty mund të zhdukej nga le të themi fluturimet e avionit dhe natyra do shndrohej. Pra ata njerëzit ne themi të huaj gjithmonë e më shumë po na tregojnë që ne duhet i ruajmë të dhe rasti në fjalë është le themi shembulli konkret sepse protesta që u bë shtunën u shpërnda në Australi, në Bangkok, domethënë Tajland, kishte Gjermani në shumë vende të botës dhe pati shumë pak vëmendje nga media shqiptare dhe kjo është pak për të ardhur keq sepse edhe këtu tregohet se interesi për ta ndjekur këtë lajm dhe për të marrë informacion për këtë që po ndodh ka qenë shumë i lartë për te i kufive tonë. Ndërkohë që një çështje me interes kombëtar, siç janë zonat e mbrojtura, burimet natyrore, resurset natyrore, kanë një vëmendje më të ulur brenda kufive tanë, brenda Shqipërisë. Besojmë, e dim që vëmendja në këtë periudhë është diku tjetër dhe nuk mund ta marri ashtu siç duhet një temë kaq e rëndësishme siç është cënimi i kësaj zone të mbrojtur Vjosnart. Joni, mund t'na tregosh për ta mbyllur këtë bisedë disa prej eventeve që ju keni në plan të zhvilloni sa i përket pikërisht mbrojtjes së natyrës? Eventi i parë që vjen direkt le të themi pas kësaj dalje që unë falenderoj shumë për mundësinë, është të hënë, ne kemi një konferencë që zhvillohet për pikërisht për advokimin e ruajtjes së Vjosnartës. Dhe aty do jetë mundësia që të merret më shumë informacion, qoftë me specjet, qoftë me trendet se si lëvizin, po nga ana tjetër perspektivën e të rinjve se si ata e kanë për ruajtjen e natyrës, si cenon një aeroport le të themi aktivitetet e të rinjve gjithmonë brenda zonës mbrojtur. Më pas do ketë prezantime nga institucione ndërkombëtare për të shpjeguar ligjet që Bashkimi Evropian do nxjerrë dhe që lidhen ngushtësisht me ruajtjen e natyrës, por ligji që është që po përfitet më shumë tani që do jetë shumë i fortë dhe ka pasur shumë debat është ligji për rikthimin e natyrës. Pra Bashkimi Evropian ka draftuar një ligj që do votohet së shpejti që të çdo shtet antar të rikthejë natyrë. Pra tani vendet që e kanë humbur do përballen le të themi me investime ekonomike, duhet të shpenzojnë nga buxhetet e tyre për të rikthyer. Dhe ky është mesazhi që ne duhet kemi parasysh që ato që kemi duhet i ruajmë sepse bota, vendet që i humbën, që e bën të gabim dhe me anë të shkencës e kuptuan që ishte një gabim, tani do investojnë shumë para, do investojnë shumë të ardhurat të vendeve tyre për t'i rikthyer këto zona.
Okej. Okay. Ne jurojm ne jurojm shumë suksese, vërtet në gjitha iniciativat që ndërmerrni, në të mirë të gjithë neve, pa diskutim, kur bëhet fjalë për të mbrojtur mjedisin edhe veçanërisht këto zona që janë specifike dhe që ruajnë e kanë habitate dhe disa prej specieve më të veçanta në Ballkan, jo vetëm, edhe në botë. Juroj shumë suksese Joni dhe faleminderit për intervistën. Faleminderit ata. Gjithë të mirat.